Për karateistën e talentuar shqiptare me origjinë nga fshati Baçeli Lezhës, Mikela Skandaj, e cila prej vitesh jeton në Itali me familjen e saj, viti 2024 pritet të jetë ngjeshur me aktivitete të shumta ndërkombëtare, e nisi me suksesin e arritur në turneun ndërkombëtar të Italisë, duke fituar medaljen e arsi dhe çmimin special të turneut, ndërkohë që të njëjtën gjë pritet bëjë edhe në garet e tjera në vazhdim. Njëra prej tyre, ajo më e afërta, është Kampionati Evropian i Karates, ku konfirmimin për pjesëmarrjen në këtë event nën kampionë e Europës Mikela Skandaj e mori këtë ditë nga trajneri i saj dhe njëkohësisht i kombëtares italianit të karates. Kampionati 14 evropian do zhvillohet në Varshavë të Polonisë dhe për 15 vjeçaren lezhiane është për të tretin vit rresht në një event të tillë të nivelit evropian të karates dhe kjo vjen fal talentit dhe rezultateve të shkëlqyera që ka arritur këto vitet e fundit, fal pasionit dhe vullnetit të hekur që ka për të stërvitur. Kujtojmë se Mikela Skandaj mori pjesë për herë të parë në kampionatin evropian në vitin 2022, duke u shpallur nën kampionë Europe për herë të parë, ndërsa vitin e kaluar përsëriti suksesin në Francë, duke mbrojtur titullin nën kampionë Europe, por edhe duke rrëmbyer 3 medalje, një të argjent individuale dhe dy të broncit me skuadrën e saj. Në total, Mikela Skandaj ka koleksionuar plot 56 medalje, duke konkurruar në peshën 60 kg kata e komite.